E, përshëndetje dhe miqtë e emisionit ton Pit Stop, jam një ambient lezetshëm, gjithashtu me një djalë që nuk ndale duke shnuar gola dhe nuk ndale duke qenë pjesë e gazetave të ndryshme, sportive. Ky djalë është me të vërtet një super futbolist. Para 2 vjetësh unë e intervistoja me një tjetër ekip, me një nga ekipet e mia të zemrës, me Partizanin e Tiranës. Sot ai është me Kishvarda. A e thash mirë Asir Hasani? E the shumë mirë, përshëndetje gjithë. Edhe e the shumë mirë gjithë se kam qenë te Partizani normal. Te ekipi jot i zemrës edhe jemi i zemrës sepse kam kaluar shumë mirë aty. Është diçka tjetër e çuditshme që gjithë ata që më shohin Shkupin, "Ore, an fitoi Tirana." Kujtoj nga që jam nga Tirana, jam me Tirana. I them, "O plak, unë jam me Shkupin, po, po jo me Tiranën, me Partizanin." U thon, këtë vit fitoi me vërtet Tirana." U thon që ka bën një sezon shumë mirë Tirana, me thënë drejtën kanë pas një sezon shumë mirë në ekip edhe një ambient i mirë. Do flasim për atë pjesën, po nuk do ta hesh pikërisht gjithë protagonizmin tënd që ke bërë me këtë ekip. Keni dalë në vend të dytë në kampionatin hungarez, duke luftuar me Ferencvaros, me një ekip me traditë tashmë të njohur në gjithë Europën, me historinë legjendare të Ferencvaros. Keni qenë aty mbrapa tyre gjatë gjithë kohës, një ekip që ka 4 vite në Superligën hungareze dhe keni pas një grup kompakt. Më trego pak për këtë eksperiencë, për këtë vit të kaluar me këtë ekip. Si se din gjithë se Ferencvaros është ndër ekipat më të mira në Hungari, edhe është një ekip shumë i madh edhe lunë në Champions League edhe Europa League gjithmonë, por kemi qenë që kur ka fillu sezoni, kemi qenë gjithë bashkë, gjithë futbolistët me stafe, me gjithë, kemi dhëmë për kraj njëri tjerit që me këtë grup mund të arim shumë gjera të mdoja, edhe pse kemi gjithë sezon kemi qenë ati afer Ferencvaros me pik, por në erë duhet edhe të ajërsh maksimum gjithë ndeshët që ti marrë çdo ndeshje me fitore dhe që ta arrish objektivit, por si sistem se futbolli pranon edhe humbjen edhe fitoren. Normal jemi të lumtur gjithë. Është një ekip shumë i ri tani që është në Superligën e Hungarisë, 4-5 vite ka. Edhe është një ekip që po ngritet avash-avash, që mbas disa kohës dhe ndër ekipat një si Ferencvaros, një ekip shumë i fortë. Ezitove dhe sa firmose me këtë ekip, kishe informata apo nuk kishe? Kur të erdi oferta, a the me vete, ej, po kush janë këta që po bëjnë mua një ofertë? A ja vlenë të shkoj me ta dhe... Në drejtën kam pas disa oferta shumë vendet tjera dhe kam njohur vetëm një lutar të Kishvarda që është Herdi Prenga, edhe ma ta kam folë para se me firmos të Kishvarda dhe ma ka treguar çdo gjë, vendi, klubi, çdo sendë dhe ma në fund të pranova sepse gjithë më pranuan shumë mirë atje, edhe kur ikë që ditën e parë me president, me drejtor, me gjithë, ishim shumë të lumtur që firmosa për Kishvardën, sepse si thash për disa viteve do ngrihet shumë lart klubi edhe besoj se do jetë në nivelin e Ferencvaroshit ose Vidoton ose Ujpesht. Më tregu pak nga cili qytet është pikërisht kjo ekip. Është larg kryeqytetit? Është pak larg nga Budapesti, 2 orë gjithë 3 orë është Kishvarda thirret vendi ku është atje, është një vend i vogël, por e dojnë futbollin shumë atje. Shumë futbol. Si trajtoj në rrugë kur qofin? Normal, se kur vinë lojtarë nga jashtë një shtetë tjetër edhe sidomos është një vend i vogël atje edhe gjithë si ta që dojnë futbolin, asë shumë që stadionin mbushet plot, gjithë do ndeshje edhe normal janë të lumë tërë shumë kur i takojnë futbolistët në rrugë. Êshtë një stadion me goxha tifozë, sa është numri tifozëve? Besoj se mund tjetë 8 ose 10.000. 10.000? Gjithmonë është mbushur? Gjithmonë është mbushur, po marë parasysh. Kur luajmë kundër Ferencvaros ka qenë full edhe jashtë. Po terenat janë të mira apo? Terenat ne kemi 7-8 terena kemi vetëm për stërvitje dhe një teren kemi për ndeshje edhe çdo teren është natural edhe është mund të bësh stërvitje pa pi probleme sepse terenat janë shumë lart. Tregu pak Jasir Hasani si e kalon kohën atje, del, ka krijuar shoqëri. Në i shoqe, a ka në shoqe apo jo? Jo, nuk ka. Apo shqiptare, pa tjetër? Pa tjetër shqiptare mund tjetër. Pa tjetër, është fiksim këshu? Fiksim, o. Fiksim i familjes, apo? Jo, jo, shqiptare të jam atë bukra në botë. Ato së pëtë pëlqenë atë jo, gotë? Janë të bukra, po si shqiptare nuk ka asë. Janë të bukra, po ti del në me në njërë nga ato këshu në jërë, te këtë. Futbolistët i kanë këto. I kanë këto gjëra që duhet dalin e jërë.
Edhe kam me çdo lojtar që dalin si një ditë ime fillon me stërvitje mëngjes, pas dite palestër dhe çdo ditë dalim hajm restorant bashkë. Po pak për ushimin, rreth ushimit, më tregu pak të pjesën. A e adaptuar, a ka ndonjë ndryshim të madh apo jo? Jo, nuk ka asnjë ndryshim, është thjesht ushqimi është i njëjtë. Gulashin? Edhe gulash ka, është i njëjtë si në Shqipëri edhe Maqedonia ushqimi, nuk ka ndonjë diferencë. Gulashi është tradicional. Atje po, po akoma nuk e kam provuar. Si ke provuar asnjëherë? Kur të vijon do më çosh me në event time gulashin. Bashkë do ta festë edhe provojmë. Bashkë edhe ta provojmë si jo. Tani më trego pak shumë shpejt ju do merrni vesh edhe me këtë luani, ti do jesh me ekipin apo jo për Kupat e Evropës. Me këtë luani mund t'ju bir mund të bën siç pash do të faqja e klubit pash Young Boys, Videoton, Basel, pash disa ekipa tjera, nuk i mbaj mend, por çdo ekip është shumë i fortë edhe besoj. Ti këtë doje, ta kishe në fazën e parë. Do të kishe Young Boys ose Basel. Young Boys ose Baselin. Po nuk mendon që është pak si Gojja e vështirë që erën e parë, apo ti ishtë një në fitim të të vështirë? Jo, është gjdo gjë është shumë e vështirë, me gjdo ekip, pa marë parasish kushtë në avere, por normal është kanë si të lujsh kundër Bazelet ose Young Boysit, sepse është në dërë klubët shumë të loja dhe besoj se pse mos ta provojmë fatë në dërë këtire klubave. Jasir, më të rego pak pikërisht e fiduam që parë muhabetin e Partizanit, Tiranës, këti rivalitetit të derbit të shumë e shumë viteve të përpara në Shqipëri, është një nga derbit më të bukura në Ballkan. Ti e ke shijuar, ke luajtur kësaj radhe Tirana doli kampion, por më tregu pak sepse dashje pa dashje, edhe që u bë kohë që ti u shkëputë nga Partizani, ti prap je pjesë e medjave atje. Qoftë edhe me postim tëndin në rrjetet sociale, qoftë edhe me postim tëndin duke mbështetur ekipin e Partizanit me njëherë gazetat në faqet parë shkruajnë për Jasir Hasani. Ti akoma më duket ka ngelur zemër Partizani. Më duket se një ditë atje do kthehesh. Unë ta me ta thënë drejtën sepse çish kur jam larguar kur kam firmosën ke Kishvarda dhe normal kur largohesh në një klub si është familja Kuçe e Partizanit si kanë pritën aq mirë që ditën e parë kur kam firmosën për Partizanin edhe sidomos tifozët aq shumë edhe drejtuesin edhe presidentin normal edhe kam kaluar aq mirë me thënë drejtën kam qenë si një familjen time aty ditë edhe u mund të firmosi çdo ekip në botë por gjithmonë do e kem zemër Partizanit sepse me të vërtetë më kam nguar shumë, sepse të rush për tra atyre tifozëve ashtë të mirë që jenë, edhe sidomos në derbit që bëhet edhe ma kaloni për Shqipje shumë, shumë të mirë edhe pse jo mos të kthejmë një ditë, sepse unë ajo është familje ime e ditë edhe do isha i lumtur një ditë të kthehesh edhe Partizani. Qofse do kishte një ofertë majme nga Tirana, do pranon dhe Jasiri? Se besoj, sepse kam qenë pjesë e Partizanit edhe nuk besoj që mund të kishe lërguar. Do ishte e vështirë dhe e pa pranueshme pak për tifozat. Shumë e vështirë, sepse sidomos për tifozat dhe për presidentin edhe drejtorin që kam kaluar ato vite atje dhe është shumë vështirë të ndryshoj një ekip tjetër për Shqipëri përveç Partizani, sepse Partizani kanë zemër edhe duhet në zemrën time gjithmonë. Dy futbollista nga Shkupi, të dy lanë gjurm të mëdha te skuadra e Partizanit. I pari ishte Nderim Nexhibi, pastaj Jasir Hasani, ndodhi diçka më ndryshme me Ferhan Hasanin, futbollistin të Tovar, që ju bashkan gjithë, lyti shumë pak me Partizanin, nuk e di cila ishte arsye, ti e njef më mirë kampionatin shqiptar, ke folur besoj me Ferhanin, dhe çfarë mendon që nuk eci me të? Me ta thënë drejtën, kur fillum pregaditën me Ilir Dajen që nore dhe fillum aq mirë që e bëni një ekip shumë të fortë dhe e murëm vetën gjë lojtarë që të tregojmë maksimumin dhe prandaj arritëm në vendin e ditë. Edhe Ferhani, si që dim gjithë, nuk kemi pse të flasim për karjerën e ti ose për një futbolist si a i, sepse është ndër futbolist të matë mirë në Maqenit që ka qenë edhe jam i lundër që kam qenë bashkë me Ferhani ati edhe kam dimuar, për ndo njerë puna e stafit ndoshta ka ndiku, por unë mendoj se Ferhani, po të kishin ndonë edhe pak ma shumë minuta do e tregoj ke vetën, sepse kryesh për krah Ferhanit është shumë e lehtë në sidomos në kampionatin shqiptar, shumë e lehtë sepse ndër futbollistët më të mirë është Maqedonia dhe jam i lumtur. Por donjëherë futbolli i ka këto dhe do të na vazhdo përpara. Jasir,
pjesën tjetër të mbetur të intervistës, unë të doja mbasi të mbarojmë të kafen, si i themi ne anë nga Tirana, mund të jetë lëng, mund të jetë kafe, mund të jetë çfarë duam ne. Ta vazhdojmë të dy duke ecur në një nga rrugët e Shkupit, pak nostalgji dhe për ty, se normale kur kthehesh, ke dëshirë që të ecësh. Do ta lëmë ashtu? Ashtu. Jasir, tashmë jemi jashtë, jemi në një pjesë të Shkupit, është Lumi Vardar. Kot nuk e lash këtu atë pjesën tjetër. Ke lutë me Vardarin, me Shkupin, Shkupi tani doli kampion. I kemi gjitha elementet tu. Në prapa vi. Është një ambient shumë i mirë këtu edhe normal. Pse jo mos dalim edhe këtej të bëjmë një intervistë dhe dalim shëtitë gjithë. Edhe ka kohë që kam lutë me Vardarin këtu. Jam lutari i Vardarit që i vogël edhe normal. E ke pas vështirë besoj atë. Normal, është shumë vështirë. Atë pjesën. Shumë vështirë është futë që ma përbarë të Vardarit në stërvitje, sepse ma përbarë ka qenë pak situatë më ndryshe dhe tani ka shumë shqiptarë dhe... Ka ndryshuar? Ka ndryshuar shumë gjera të klubi edhe është një klub shumë i madhë, normal edhe... Me gjithë jam... po asë vështirësi tani, është në ligën e dytë? Po besoj se do rikthej shumë shpejt Vardarit, sepse edhim gjithë se qa klubi është edhe besoj se shumë shpejt do vije në Super Ligë prapë. Flasim për Shkupin, doli kampion. U gëzove në atë momente kur doli kampion, ti ke luajtur për Shkupin. Normal që... Dim që ai kalimi jote Shkupi kishte edhe polemika në atë kohë. Shpërthera të pritën me një gëzim të madhë kur patë ardhë edhe patë dhënë me vërtet një energji ku gja pozitiv. Me thënë drejtën, gjdo shqiptar imaginist ka që të luaj për Shkupin. Sepse është një klub shumë i madhë normal edhe ka një tifozëri shumë të madhë edhe normal Shkupi si që dim gjithë. Edhe tani që dore kampion e jo rej suksese, sepse me të vërtet e kanë merituar për medal kampion, edhe kanë bërë një sezon shumë të mirë edhe besoj se të vazhdojnë edhe për Champions League. Ke mbajtur kontakte me ndonjë nga pjesëtarët e klubit, ose me futbollistët, me kë ka qenë më i afërt të vit me ta? Unë kam folur me disa futbollistë, po edhe njoh sidomos trenerin edhe Bërdarevskin, lojtarin. Atëherë kur kemi qenë të Shkupi nuk kanë qenë këto lojtarë, kanë ndryshuar, ka ardhur një lojtar shumë të ri, normal, çdo vit ndryshon edhe. Kam folur shumë me Bërdarevskin, me trenerin Sedlovskin, normal. Kam Jurove? Jurove për kampionatin? Pa tjetër që Jurove. Kishte ndonjë... Ja, ftesë ashtu, ajde Jasir se na duash, ka pas diçka tillë? Ka pas me shaka kështu, po jo, asnjë kështu, me thënë serios, sepse kam akoma kontratë atje dhe nuk mund të flasim për më rikthi, normal. Ja, akoma kontratë në Hungarinë, e di më atë gjë, folim edhe pak më parë pikërisht e kafja që... Jasiri po mendon për Kupat e Europës, pastaj për gjërat e tjera. Por u fol aq shumë, ma tregu pak të situatën, sepse ka kaluar shumë kohë kur të kam pasur herën e fundit në intervistë, dhe pikërisht ka qenë aktuale para 2 muajsh, mos gabofsha, kanë qenë ndeshjet ku Maqedonia gati do ishte për në botror, ato ndeshjet e play-offit, ti ishe thirrur nga trajneri i kombëtares maqedonase. Më tregu çfar ka pasur vërtet dhe çfar ka qenë gjithë ajo situatë që u bë tepër e madhe në mediat maqedonse, gjithashtu në ato shqiptare në Shqipëri. Jasir Hasani, lë kombëtaren shqiptare, e dimë gjithë që ti ke luajtur me Shpresat, ke luajtur në një ndeshje miqësore me kombëtaren shqiptare. Po më thon drejtën, unë kisha ftesë nga reprezentacioni maqedonisë për Italinë dhe për mbotror. Normal si po fitove ndeshjet edhe besoj se ftesën e kisha, po thjesht ishte dokumentacioni që kisha pak problem me dokumentat, sepse kisha luajtur më përpara me Shqipërinë në 21 miqësore dhe ndoshta kjo ka ndikuar pak, sepse rregullat ndoshta kanë ndryshuar tani edhe nuk kam drejt luaj për Maqedoninë, por tani jeta vazhdon përpara dhe normal që do e shohim të ardhmen. Do kishe zgjedhur që të luaje për Maqedoninë? Po, unë isha i gatshëm ta zgjedhja Maqedoninë, sepse e njoh edhe trajnerin, kam qenë te Vardari bashkë dhe është një trajner shumë i madh, më ka respektuar gjithmonë dhe e zgjodha, por tani me dokumentacionin kemi pas probleme. Çfarë do ndodhë tani? Po, mendoj se nuk tani më kanë një letër nga FIFA që nuk kam drejt luaj për Maqedoninë, vetëm për Shqipërinë, sepse ajo ndeshje miqësore tash rregullat e reja kanë ndryshuar edhe qoftë edhe një ndeshje miqësore të lësh për një kombëtare tjetër nuk e drejtë të ndrejshme. Tani e thellë në zemrën tënde, kush kombëtare ishte? Dita e, normal se shqiptare e ka qenë gjithmonë, sepse edhe kam jetu në Tiranë edhe normal edhe shqiptare që jam, por tani ndonjëherë nuk mund të
Nuk ishte zgjedhja jote, mund të thuash asgjë? Jo, ishte zgjedhja ime sepse prita shumë kohë ftesën e kombëtare shqiptare dhe besoj se ishte momenti edhe për të më thirrur, por tani nuk i kemi çdo gjë në dorë tek unë sepse unë bëra një sezon shumë mirë edhe te Partizani edhe tani në Ungari, por ndjalem kohë tani. Nuk ka pasur asnjëherë ndonjë shkëmbim mes jush dhe Federatës Shqiptare? Asnjëherë, asnjëherë. Vetëm edhe herë ka pas përmjetësore kur kemi qenë edhe kaç, nuk kam pasur asnjëherë shkëmbim me kombëtaren shqiptare. S'ka pasur me asnjë? Jo, asnjëherë. E Federatës? Nuk kam pasur asnjë kontakt që të themi që mund të kumbullohesha përmjetësore. Por tani qofse do shifte diku, çfarë do thonë Jasiri, që je akoma i gatshëm për të luajtur vetë? Po unë jam i gatshëm normal sepse në krahun pozicionin tënd sa di unë nuk është se ka shumë lojtar kombëtare shqiptare. Unë do e pres me gjithë çef ftesën kombëtare shqiptare sepse normal realek edhe shqiptare edhe kam luajtur në Shqipëri edhe normal do jemi i gatshëm për çdo sekond ose minutë të luajë tani me kombëtaren. Çat mungon nga Shkupi Jasir. Tani që po e shef, kur po vini më the Arjan kisha kohë që nuk ecja këtu. Më të thënë drejtën ka shumë kohë që s'kam dalë këte ka qendra, o bon kohë 2-3 vite, edhe normal ka ndryshu shumë edhe më përqen shumë, normal ambienti është shumë i bukur edhe, si të mos qendra është bë. Kur vjen në shpi, në Shkup, qëfar bënd, cila është gjëja parë që bënd? Zakonisht takoj e rri disa ditë me familjen, pas taj dalë me shokët, që takoj që kam lujtën bashkë ma përpare dhe normal edhe të takoj ti, sepse normal ka kohë që si mi takuje. E vërtet, era fundit ka qenë për vitri, pim një kafe bashkë. Pa, në Tiranë kur ishme një intervjistën e fundit. Jo, edhe këtu pim kafe? Po, edhe këtu, pa tani pa. Në Shkup, ishim bashkë në Shkup, pim një kafe. Po, tani më kujtu, pa. Jasir, më të rego ku do doje ta shifje vetën këtë sezon, cili dhe ishte kampionati dur për ty? Gjithmonë më ka pëlqyer Turqia shumë edhe tani për tani jam fokusuar vetëm te Europa League me ekipin edhe të japim maksimumin atje dhe pastaj do e shohim sepse kam akoma kontratë, por jetës nuk i di asnjë se çfarë mund vjen mbas Evropës, por një ditë do të dëshiroj të luaj ose Bundesliga ose në Turqi. Jasir, unë të uroj suksese dhe shpresoj të shoh një ditë në një nga këto kampionate ku ti ndron dhe ti shpreson. Dhe pse jo me ekipin tim realizues, një ditë vim, qoftë në Ungari, qoftë diku, të bëjmë një emision se si e kalon ditën atje Jasiri, deri te servitja, gjithë të gjërat e tjera. Patjetër, patjetër. Faleminderit shumë edhe jam i gatshëm kur doni të vinit ta bëjmë një emision dash në Ungari, dash vend tjetër ose sidomos te ekipi jot i zemrës, siç është Partizani, aty nuk diskutohet se një ditë do të them shumë shpejt. Jasir, suksese. Faleminderit shumë vëlla.